Do të thoja që kushtëzimi, përmendimi tim, kushtëzimi vetëm është vetëm për ditët e rikuperimit, Pa. sepse një person ka shumë pak studime ose fare studime ose janë hedhur poshtë ato teoritë e vjetra që një person që heq bajamet se muret më shpesh, ka ndryshim zëri, nuk ka një konform, nuk e bën jetën si përpara, këto nga eksperienca ime janë jo të vërteta. Një, siç e thash, tonsilet kanë një aktivitet kryesor në moshën 2-3 deri në 5-6-7 vjeç, pastaj aktiviteti mbrojtës i tyre bie, por edhe në qoftë hiqen, ne kemi shumë mekanizma mbrojtës rreth rrotull gojës dhe më poshtë për të mbrojtur nga infeksionet, kështu që nuk është se ne kur heqim bajamet nuk kemi më mbrojtje të Se, me këtë lidhet, pra, një nga teori që kam dëgjuar unë, është që nëse ke hequr bajame, duhet të mbash një shalë, si do mos kur fryrë në erë, apo gjatë dimrit, si do smuresh më shpejt. Absolutisht, ja. Me thënë, kjo nuk është e vërtet. Për kundra, zi, ne heqim bajamet kur ato janë vatër infekcione, dhe duke hequr të vatër infekcione, atëre, sigurisht, fëmija dhe i rriturit do smuret më pak dhe do jetë më... Për kundra, zi, ka studime që mbas heqjes të bajameve ka shumë fëmijë që rrisin peshë. Edhe marrin veten dhe nga sistemi imunitar shumë fort. Ka rënë stigma ose nuk është e vërtet stigma që personat që heqin bajamet kanë ndryshim në zë, sepse nuk ka si Arieli, i kanë zëri. S'ka lidhje fare, jo, sepse bajamet janë shumë sipër kordave të zërit. Po nëse dikujt për shembull i kanë ndodhur një gjë kësaj natyre, pra që ketë pasur probleme me zërin, thoni ju nuk ka qenë e lidhur me bajamet? Nuk ka qenë e lidhur. Do me thënë, mund të ketë ndryshuar një loj timbri zërit, të pak të një 2-3 javorshin e parë, pastaj. Bajamet ka një volum jo shumë të madhë, që nuk është se... Ka në ndryshim. Po gjithë kjo loj rekuperimi, sa do? Pra një person i cili heqë sot bajamet, nëse mund të flasë? Atere, kjo është, sigurisht mund të flasë dhe 2 orë në basë operacionit. Pra mund të flasë, edhe në ekran një gazetarë për shimë, fletë do të nesër me? Kjo është pak e vështirë, sepse ne rekomandojmë një nga rekomandimet e parë në basë operacionit është mos lodhen, jo për faktin e kordave, por kur ne artikulojmë, lëvizim dhe muskujt që janë rreth rrotull bajamet. Kjo është ndërhyrje. Dhe rrisim shanset e hemoragjisë, por sigurisht që ka njerëz që e kanë të folur në të rëndësishme, si gazetarët, në qoftë se e kanë të domosdoshme, atëherë mund të aplikohet një qetësues shumë i fortë dhe mund të bëjë një intervistë gjyqësore. Ka dhe njërës se dalin punë ditën në basë operacion. Kjo nuk është kaq problematike. Tek ne, por dhe jashtë, quhet day surgery, do me thënë kirurgji ditore. Bëhet sot dhe del sot. Ose maksimumi që dron një ditë. Që dron një ditë. Sepse më për para, të pakte nga ato që kam dëgjuar dhe unë, njërzit kur operonin bajamet, kishë një loj raporti 2-3 javor, pra ishte kjo ideja që ti nuk e i aft për të folu, për të komunikuar, për të qenë aktiv. Kështu ka qenë më për para, nuk e di nëse përnej bëk të pyetje. Pa tjetër dhe të unë mora rastin e kësem, pa tjetër dhe tani duhet një 2 javor shë pushim, por kjo 2 javor është më shumë i nevojshëm, sepse gjatë 2 javëve personin do këtë dhimbje, duhet të theksoj që heqja e bajameve shumë e dhimbshme, në basë të tjetë në efektin e qetësuesve të fortë, dhe personin duhet të ruhet për një hemoragjit mundshme, dhe prandaj është nevojshme shkëputja nga puna, sepse gjatë punës ti sforcohesh, ti lodhesh, dhe mund të kesh dhimbje, por edhe mund të shtosh riskun e hemoragjisë. Kjo para shumë është. Ka një efekt anësor që vjen me heqjen e bajameve? Apo një loj risku? Përveç komplikacioneve që janë hemoragjia edhe dhimbja, asë një loj efekti anësor më vonë. Kush do mund të heqë bajamet, apo a ka një person cili vua nga një sëmundje bashkëqyruesi që nuk ja këshillojnë të heqë bajamet? Përveç indikacioneve përse duhen heqë bajameve që përmëndën për para, gjdo njeri mund të heqë bajamet, sigurisht që ka persona që kanë probleme me koagulimin e gjakut, ose me problemet faktorve të koagulimin, që është shumë vështirë heqja e bajamëve, ose mësak duhet marë masa para prake, shumë të theksuara, që më dhenë... Prej hemoragjis mësë shumë ti. Kutja faktorit e tjere, por që mund të heqë gjdo njeri, në qovë se ka të nevojshme. Doktoru kam dëgjuar edhe këtë metodën tjetër, që bajamet hiqin edhe me lazer. Tani... Me lazer, sepse ka nërë disa terma në Shqipëri që gjdo gjë i futin nga një lazer braba dhe atërë
nuk hiqen me lazer. Aktualisht në Shqipëri, por dhe në vendet më të zhvilluara të Evropës, ekzistojnë dy teknika. Teknika që është klasike, është me bisturi ose me vegla specifike për të hequr bajamën. Teknika tjetër është teknika me djegje, ndoshta kjo po, për këtë kisha. Për shkak të reklamës me lazer është me elektrokoagulator, do të thënë me një aparat që edhe pret edhe djeg, që ulë riskun e hemoragjisë gjatë operacionit, ndërkohë që jashtë ka teknika të ndryshme, një teknikë është me shejverim, do të thënë është një aparatur që përveç se i grin bajamet edhe i thith, përdoret tek fëmijët, ose me krioterapi, është një pajisje që bën një ngrirje shumë theksuar të bajameve, është, dhe duke ngrirë dhe duke prerë. Okej, okay. Kuptoj, pra ka disa metoda, po janë pjesë metoda, por pak a shumë bëjnë një procesi. Bëjnë të njëjtën funksion që është heqja e bajamit. Në Shqipëri, doktor, kemi të dhënat paktën nga përvoja juaj personale, burra, gra, të rinj, të moshuar, fëmijë. Kush janë ata të cilët vinë më së shumti për të hequr bajamet? Përgjithsisht i heqin fëmijët më shumë. Domethënë, të rriturit më rrallë se fëmijët. Të rriturit kanë dhe një probabilitet më të lartë hemoragjie, duhet theksuar se fëmijët. Nuk është se ka ndonjë studim të mirë fillt, po besoj të paktën nga eksperjenca janë njësoj meshkuj dhe femër. Nuk është se ka ndonjë ndarje meshkuj dhe femër, janë pak a shumë njësoj. Doktor, gjithashtu kur bëhet fjalë për gjendërhyrje, gjithmonë shihet edhe risku më i madh që mund ndodh, që është humbja jetës që mund ndodh. Në rastin e bajameve, është një lloj ndërhyrje apo një lloj operacioni që mund të ketë një X shanse nëse ndodh fatkeqësisht. Nga çfarë mund të ndodhë këto komplikacione që sill vdekjen? Fatalitete për fat keq të mjekësi ka, do me thëmë, dhe ka ndodhur për para se të ndodhëm të ekne në shumë vëndet botës. Mile ka pasur dhe disa pikë pyetje në spitalet më të mira të Europës, pse ka ndodhur, atere, sigurisht që ka ndodhur, mund të them që komplikacionet në Shqipëri janë, nga studime që ne kemi janë, ose të njëjta, ose ndoshta dhe më pak se në vëndet e Europës. Ndoshta se në shqiptarët kemi dhe një lloj kulture kur sëmuremi ose kur e qojmë veten të sëmur, mbajmë atë traditën që kujdesemi diçka më shumë, domethënë e kemi si traditë që na vijnë familjarët të shtëpia, na japin lëngje etj etj që jashtë nuk e kanë. Ndoshta kjo është arsyeja që ne komplikacionet i kemi më të pakta.